doja që të mos isha me grip, ëh, sidomos te kjo pjesë e bisedës ku un kam në studio Edmond Dragotin, që faleminderit që jeni këtu. Përshëndetje, kënaqësi Edhe jo ime. sepse kam mundin, edhe për këtë ndoshta, po sepse është tema që un do doja, domthon, ta përballoja në një kondicion fizik tjetër, jo me grip. Seksi dhe shqiptarët. Edhe seksi edhe me grip me fjalë. Mundi, për të bërë të bisedë, unë zite nga një anketim, nga një studim, duhet di, a keni lexuar, i bërë nga i stati, edhe nga dikush tjetër. Institucionit publik, ka disa organizatet që ka marrë pjesë. A, kështu që jeni informuar për këtë gjë. Po, ADS-ja është një studim shumë themelor, bazë për shumë gjëra, i shërben edhe për rrësillin seksuale, besoj. Po, ishin disa që kishin hedhur, sa hije dyshimi, ka shtyrë të dyshosh të kjo anketim? Në fakt, me pjesa e sjelljes seksuale, studimi sjelljes seksuale, në Shqipëri e shumë e vështirë. Edhe të dhanat e ti... Në që fëse më lejon të themin të leshikusit për gjitha ta që nuk janë të updateuar, lidur me këtë lajmë, me fakt, me këtë studim, si pas të studimi, më përpikjem të sjelljet mja dy detaje, si pas të studimi, një numër shumë i madhë shqiptarë, gati 25%, janë të virgjër. Është një lajmë pak që të kapë bevasi, të pak të muam ka kapë bevasi. Deri në 29 vjeqë. Nga 15 deri në 29 vjeqë. Janë të virgjër. Edhe gati... Moshë të mesatare e seksit për herë të parë është 20 vjeqë. Edhe kjo lajmë kapë bevasi. Është vërtet. Tani po, nga dorë? Si me ndoj unë. Në fakt, në këtë fushën kam studiuar dhe studiuar akoma, dhe sile seksuale është një koncept i gjërë në përgjësi që lidhet kërësisht me elementet bazë që janë mosha e fillimit seksit parë, shpeshësia e seksualitetit, e sile seksuale, dhe kërësisht, si më thënë, numri partnerve, përdorimi mjeteve kontraceptive e tjera. Janë disa element bazë që shpesh maten në gjithë botën. Në Shqipëri, vetëm vitet e fundit kanë filluar të maten këto seriozisht, si më thëmë. Dhe ky studim, ADS-ja, është një studim në përgjithësi bazal, me investime shumë të mëdha, dhe edhe përfshin brenda shumë ekspert në procesin e studimit. Dhe është, në më thëmë, për mua është i besueshëm në shumë aspekte. Por në aspektin e sjelljes seksuale, her pasere mund të ketë diskutime për rastin e thjeshtë, sepse ne shqiptarët në kulturën tonë e kemi shumë vështirë të raportojmë realitetin e sjelljes seksuale. Pavarësisht se ka rënë tabuja... E po rezulton që ka raportuar? Ka raportuar ose më shumë se ç'duhet, ose më pak se ç'duhet. E po bje klisheja tërë, bje klisheja që shqiptarët e kanë përtur të deklarojnë? Për shembull, jo, nuk është tamam kështu, sepse... Për shembull, në kulturën e meshkujve mund të raportohet më shumë se ç'duhet, si seks, seksualitet. Në kulturën e femrave mund të ketë një kompleks inferioriteti dhe mungesë e lishmërie në raportim. Por, në këtë rast, 24% që është vërtet i konsiderueshëm. I meshkujve. I meshkujve, por mund të jetë edhe i vërtet. Për shumë, një studim që kemi bërë neve në vitit që ajnë e fundit, në sjelljen seksuale të studentve në disa fakultetet të Universitetit Tiranës, në dalin në rreth 30% e meshkujve dhe femrave që s'kan bërë ende seks. Në moshën, 20 vjeqare, 19-20 vjeqare. Rreth 30%. Kjo do të thotë që të pakten moshën mesatare e fillimi, mesatare e fillimit të seksit parë, 20 vjeqë mund t'jetë e pranushme. Okej, kjo edhe mua mund t'jetë e pranushme. Ishe bevasu se t'jetë e pranushme, dhe në Tiranë është i... Flasim për mesatare, no? Por në aspektin tjetër pasaj, në nivelli virgjëris ose seksi parë, përqindja 24% e 29 vjeqarve që s'kanë bërë ende seks, naturisht është i qikë delikate për të pranuar drejt për drejt. Për disa arsye, së pari, sepse një pjesë, ose përshkak të, si më thëmë, të komuniteteve tona, që në shumis në rasteve janë
meshkujt kanë ikur në disa fshatra, për shembull, gjen vetëm mosha të vjetra, zgjen të rinj, nuk gjen 49 vjeçar e tjera që t'jen aktiv. Ata, ato gratë e tyre, 49 vjeçare apo 30 vjeçare, mund t'i kenë burrat në emigracion e tjera. Por a, e lidhen edhe me këtë? Ka shumë faktor që lidhen me element gjeografik, me strukturën e komuniteteve. Që nuk ka të bëjmë në një libido dinamik, të pasivizuar. Jo, nuk e besoj asnjëherë. Natyrisht ka dhe një element tjetër, që në kushtet e kaosit dhe të lirisë, seksualiteti nuk është më një nevojë e vazhdueshme, sepse ai është i hapur, i lirë, dhe kur nuk është nevojë, bie ritmi ose dinamika e sjelljes seksuale. Për shembull, nga studimet janë bërë mbas 90-s, kur ndryshuan sistemet politike në Europën lindore, kur nuk kishte diktaturat komuniste, edhe kufizimet e lirisë në shumë aspekte. U vure në disa vite radhë, mbas 90-s, që ra instinkti seksual në këto vende, niveli instinktit, dëshirat seksuale, ullë, ndjeshëm. Këtë do të thotë që atje ku ka më shumë kufizime, atje ka edhe më shumë nevoj për zhvilluar instinktin të. Mështë edhe që thua, ti kërkon atë gjithë se ke, dhe kur e ke... Natyrisht. Kur e ke? Nuk e do. E shikon, e ke aty të pranishme dhe e shtyn gjithmonë për nesër. Ndonjëherë prandaj zhvillohet dhe kjo tendenca, është zhvilluar tendenca celibacisë ose e beqarisë vetme, e beqarisë për të mos patur raporte ose marrëdhënie seksuale, marrëdhënie me të tjerë, sepse të ofron një komoditet ose një rehati, si më thënë, të caktuar. Mundi, nuk e di, një burr apo dhe një grua që në moshën 49 vjeçare janë ende të virgjër. Ti ishe psikologjikisht normal? Ato kanë qenë një shumë pak më parë, para 30 vjetësh. Për mendimin tim ka qenë një numër shumë i vogël i 49 vjeçarëve të virgjër në atë kohë, në atë periudhë. Gradualisht është rritur numri tyre, dhe në momentin që do arrin një përqindje pak më të lartë se 24, ata do bëhen normal. Është si punë e orientimeve seksuale të ndryshme. Në momentin që do bëhen shumicë, ata do jenë normal. S'do jenë heteroseksualë. Okej, po frika ime është, do normalizohet anormaliteti. Po. Sepse tendenca është shumë e rëndësishme, instinkti seksual në vetvete është i pa tolerueshëm në kuptimin që ai në momentin që ekziston, ai nuk mund të pengohet dot. Sado ta kontrollosh, ai do transferohet ose do konvertohet në një sjellje tjetër të ngjashme, sepse kur e pengon mund të jetë traumatik. Natyrisht shumë traumatik, sepse është instinkti mbjetesës, ashtu siç e quajnë Freud instinkti i jetës. I stikti riprodhimit. Atë njeriu dhe kafsha e kanë pa dëshirën e tyre. E kanë të domosdoshëm. E kanë me fjalë një nevojë të mbjetesës, të ekzistencës, të normalitetit para shumë. Prandaj edhe pyetja jote fillimisht që ose ajo që një 49 vjeçar si mund të jetë, a është normale të jetë i virgjër? Ai mund të jetë më mirë se unë, më mirë se Mondi, po. Un jam interesuar të bëj pyetje, por se pyetje mund ngjaje pak si jo, brutale. Jo, s'ka gjë. Un vëre për shembull që edhe në mosha më të reja vajzat kryesisht, më pak dhe ato kryesisht vajzat që interesohen dhe pyesin që seksi i tyre i parë duhet jetë i lidhur me, domethënë kanë arritur ta vlerësojnë një pjesë e konsiderueshme, të jetë i lidhur me idealin e tyre, me atë që ato e duan shumë e tjera. Domethënë duan të japin vlerë, pavarësisht se sot ka rënë gjithnjë më shumë. Kjo gjë mirë. Kjo është gjë e mirë, po kjo nuk arrin, nuk është normale në kushtet kur është në pakicë, me fjalë. Është një ekziston si element, po unë shoh që në shumicën e rasteve tendenca që për të gjetë vajzave dashnor që në shkollë të mesme, sepse kjo vlerësohet si sukses, me fjalë, i vajzës e tjera, dhe fakti që vajzat dhe djemt kanë tendencën për lidhjet e afat shkurtra, jo afat gjata, i bën këto lloj marrëdhënie që i bën shumë rigjide, shumë të thyeshme, shumë fragile, si më thënë. Jo, nëse do të ishte në një takim me gjimnazist,
16, 17 vjeçar, 18 vjeçar, të cilët janë në vigjë nuk e kanë bërë asnjëherë. Në fjalë do t'ju jep si këshill, këtë që përpiqemi ta bëni me njeriu që ju që doni, doni keni feeling, keni kimi. Doni realisht. Sepse seksi par ka vështirësi, domethënë përgjithësi, një pjesë e konsiderueshme e këtyre që vazhdojnë të jenë virgjër është se kanë atë kompleksin e performancës, se mendoj se nuk kanë shkasi dhe shprejit e domosdoshme dhe mund të dështojnë në kontaktin e parë seksual. Dhe është e mundshme. Dhe këtë kompleks e kanë edhe në moshat të rritura, dhe pasi kanë bërë her pasere, nuk preferojnë një, shpesh nuk preferojnë një, së më thënë, një partner të ri, për faktin sepse nuk janë sigurt në performancën e tyre seksuale. Dhe fëmijë, dhe këto adoleshentët shpesh e kanë një problem të madh këtë, sa janë në gjendje të bëjnë seks. Do më thënë, nuk kanë akoma shprehit dhe mungesa e shprehive dhe shkatësive të sillje seksuale, i bën ata që ta shtynë vazhdimisht aktin seksual në të vete. Dhe në fakt, një pjesë, sidomos vajzat që në shumicën e rasteve janë të orientuar drejt marrëdhënies, më tepër se sa drejt faktit. Kanë më të lehtë për ta shtyrë. E kanë më të lehtë për ta shtyrë dhe janë më analitike, analizojnë marrëdhënien, çfarë më tha, si më tha, si duhet e tjera. Ndërsa djemt janë më spontan, po frika e janë më supervisor në vendimet që marrin, no? Gjithmonë meshkujt. Por frika e performancës, e dobësisë, e pafësisë mund ta ulin në sytet e tjerëve. Për shembull, lexoja një studim të Organizatës Botërore të Shëndetësisë për sjelljen seksuale të 15 vjeçarëve, që ishte bërë dhe në Shqipëri, në gjithë Europën, edhe në vendet e Azisë, edhe në Shqipëri, 15 vjeçarët, për seksin e parë. Më çuditi informacione që jepte aty, i që ishte fare i pabesueshëm, që 15 vjeçar shqiptar, ishin, sa si të raportonin që kishin bë seks, rreth 40% e djemve. 40% ishte sa dy fishi mesatares europiane. Në Europë, djemët që janë më të lirshëm dhe më të hapur për të raportuar, raportojnë vetëm 20% e tyre që kanë bë seks. Në Shqipëri është e pamundur që 40% e 15 vjeçarëve të bëjnë seks. Ndërkohë që vajzat 15 vjeçare shqiptare raportonin shifrën më të ulët nga gjithë Europa, 2%, që mesatare ishte prapë 18-20%, 2% ishte prapë pabesueshme. Kjo, në mendimin e parë, si shqiptarë... Kjo bje konflikte dhe me atët meshkujve, si përse? Naturisht, bje shumë në kontradit, 20% meshkujve dhe 2% vajzë, është e pamundur, e para. Dhe dyta, së mund tjetë, dy fishi mesatares europiane në Shqipëri. Kjo lidhet kryesisht me faktin se meshkujt raportojnë kryesisht tendencën e tyre për të dukur si seksi, si mashkullor, për, domethënë, kanë kompleksin e krenarisë mashkulloritetit që shpesh e kemi edhe në moshë të rritur neve, shqiptarët, jo vetëm moshë të vogël, ndërsa vajzat po ashtu kanë atë inferioritetin për të mos u shfaqur si seksuale në këtë moshë. Edhe këto, domethënë, ndikimet të tilla, presionet të tilla kulturore tek ne i devijojnë raportimet për sjelljen seksuale. Kështu që shpesh nuk është lehtë të matësh realisht sjelljen tonë seksuale. Krasuar me gjeneratën tonë, mundi, këto ka fjalë me kohën kur ne ishim të rinj. Po. Sot të rinjtë sotëm, jo vetëm që aksesin te seksi e kanë më të kollaj, për seksi konkret. Po këta janë të përmbytur nga një propagandë seksuale, nga filmat porno, një klik larg i kanë, duan të më shohin porno çfarë duan. Kjo ndikon te viriliteti. Ver, unë në mënyrë instinktive mendoj, unë nuk jam thelluar të kjo punë, nuk jam ekspert, po mendoj që ky lloj bombardimi me propagandë seksuale ul virilitetin e burrave të paktën. Kjo është interesante kjo. Dhe në fakt është ide gogja realiste, e ullë ndjeshëm. Do më thënë, në qëse ti e eksposuar vazhdimisht për balë një fenomen ose i dukurie, një pamje që ti e shikon shpesh, kjo nuk të shtonë oreksin ty për të parë prapë. Kjo për kundë razit, do më thënë, të bezdisë dhe të kryonë për shtypen që a ka mund si ti shmangesh, dhe në këta aspekt, ndoshta prandaj edhe instikti vetë seksualë, nuk është më, ose dëshira seksuale është ullet vazhdimisht. Kjo besoj se ndodhë edhe tek meshkujt që i bën ata
të virgjër akoma. Ti nuk do të sugjeroj njerëz të shihin filma porno? Po të varet nga ty, do i ndaloj filmat porno? Jo plotësisht, jo plotësisht. Filmat porno mund të ishin të nevojshëm për çiftet, për shembull që që janë fillimet e për të përmësuar shprehit e sile seksuale, ose për çiftet që janë, si më thënë, janë rutinuar mbas 3 vjetë që të martesës e tjera që bëhen gjërat e zakonshme, mund, ose në moshë akoma më, edhe mbas 50 vjetëve. Vetëm se është një injekcion që mekanizon mërdhënin, nuk është se... Jo, a i thjesht nga të smonë, ose të tregojnë shprehit, por natyrisht që ato janë të kanë deformimet e tyre. Në filmat porno, natyrisht janë deformuar në aspektin që të regojnë gjëra si kur janë madhështore, si kur janë ka një performancë fantastike, tjera. Kryojnë kompleksin inferioritetit. Dhe në shumë raste kryojnë vërtet kompleksin inferioritetit. Shumisa meshkuve në botë, për shumë, aqë më tepër në Shqipëri, kanë kompleksin e vogërsisë organit gjenitarit, me fjallë. Ju duket si kur po të shfaqen, nuk i ngjajnë atyre aktorëve të pornove. Në fakt, ato janë zmadhura artificialisht, se nuk janë normal. Po ashtu, femrat e kanë, po ashtu, në raport, duke pare, shumë filma porno mund të deformojnë sjellin e tyre për shkak se duket sigur ato janë shumë vitale, ato, në filma. Ndërkohë që është çdo sjellje seksuale, çdo frekuencë, ose shpeshësi e një marrëdhënie në çift, është e pranueshme dhe është normale, edhe kur ke shpesh, edhe kur ke pak marrëdhënie të tilla. Në çift është fjala. Dikush duke u përpjekur të komentonte këtë anketimin që po diskutojmë në sot, bënte një lidhje midis seksit të rrallë dhe natalitetit të ulit. Ka lidhje kjo? Kjo ka lidhje ndoshta formale me faktin që ai që do të bëj fëmijë bën lindjet natyrisht. Bën një seksin për bërë fëmijë, pastaj ndoshta e mbyll. Natyrisht, nuk është lidhja mund të jetë formale në kuptimin që mungon partneri se është në emigracion për shembull. E tjera dhe kjo sjell paksinë e lindjeve. Domethënë mund të jetë dyja pasoja, por nuk është ulja e lindjeve ajo që sjell ose seksi rrallë ai që shkakton uljen e lindjeve. Nuk mendoj ashtu, sepse lindja në fakt lindja është bërë vështirë dhe për faktor tjerë, jo vetëm për faktin që sa shpesh bëhet seks. Njerëzit mund të bëjnë dhe shpesh seks, po ka faktor tjerë që lidhen me ushqyerjen, me probleme të natyrave të tjera. Lindja, pastaj plus edhe faktit që nuk janë kushtet komode për të bërë fëmijë në çdo kohë, sepse njëri studion jashtë, tjetri punon brenda, një tjetër nuk ka kontaktet shpeshta me partnerin. Për vojtë të tjera kanë treguar që se më zhvilluar tjetë një shoqëri, se më sofistikuar, aq më pak fëmijë kanë. Po, është vërtet. Nuk të më si shpjegon? Është vërtet sepse njerëzit tentojnë drejt një komoditeti ose një jetëgjatësie në mirëqenie jo vetëm ekonomike, po edhe shpirtërore, psikologjike, edhe sociale. Dhe mirëqenia sociale për to është kur fillojnë shërbejnë kryesisht vetes se sa të tjerëve. Dhe shoqëria shkon drejt, sidomos shoqëritë e hapura, siç është ajo perëndimore dhe siç duam të krijojmë neve, shkojnë drejt individualizimit. Man ideologjia individualiste është ajo që futet gjithnjë më shumë. Dhe ideologjia individualiste përpiqet të shmanget detyrimeve që kemi ndaj të tjerëve, a edhe ndaj fëmijëve njëkohësisht. Kjo i bën njerëzit që të rriqen ose të referohen vetes më tepër se sa fëmijëve mbas nesh. Por për mua, se unë jam orientuar dhe preferoj shumë atë konceptin e darvinizmit social që imponohet në kuptimin i suksesshëm është ai individ që riprodhon veten sa më shumë. Domethënë që trashëgon veten sa më shumë dhe ti nuk është të trashëgon vetëm genin tënd fizik, fiziologjik e tjera, ti trashëgon dhe genin tënd psikologjik. Neve jo më kot në shumë sjelljet tonat, në një mosh, mbas 50-ave të paktën, sillemi si prindrit tanë, pavarësisht se kemi refuzuar kur kemi qenë adoleshentë. Po. Kur kemi qenë adoleshentë ne kemi refuzuar gjithë sjelljet e prindërve, sepse kemi dashur. Nuk di të tjetër që mbas moshës 50 vjeç ne fillojmë edhe. Po, ne sillemi si prindrit, bile 60-70 je tamam i ngjashëm me baban ose me nënën, por kryesisht me baban djem.
edhe në lapsuset që bëjnë, edhe në sjelljet e kontrolluara, edhe në instiktet e tyre. Janë shumë të ngjashëm. Si duket, ajo kultura ose kujtesa gjenetike është ajo që imponohet në moshë të rritur fare. Dëgjoj, është edhe një gjë tjetër që evidentohet nga ky anketimi, lidhur me diferencat rajonale në Shqipëri. Në veri, ishte më i madh numri njerëzve të virgjër nga mosha 15 deri 49 vjeç. Është një diferencë e madhe, po sidoqoftë vjere kjo gjë. Dhe seksi po erdhi para në veri, mesatarisht bëhen një mosh më të madhe. Kjo ka ato shpjegimet e veta para shumë për faktin se në veri shumë zona ose komunitete janë të izoluara. Dhe janë më të izoluara se sa në jug. Në jug ka një nivel qarkullimi të njerëzve dhe lëvizje dhe më të madhe. Dhe mungesa e qarkullimit, ose prezervimi, ose ruajtja e sjelljeve brenda komunitetit ose një grupi të vogël, i bën ata që edhe të mos i zhvillojnë mjaftueshëm instiktet për kace. Mungesa e komunikimit, pamundësia për të komunikuar lirshëm, hapur, me shumë individë të tjerë, i bën njerëzit të mos e zhvillojnë vetën sa duhet. Edhe se po kthehem tek ideja juaj e parë, që me këta njerëz është edhe më vështirë, që më mendoj që duhet të krijosh një marrëdhënie shumë konfidenciale, që ata të konfidojnë ty faktin që nuk kanë bërë. Edhe kjo. Edhe nuk e di se si e kanë marrë. Se për shembull nuk do ta besoja që në Shkodër gratë ishin të kishte më shumë gratë virgjëra se sa në rrethet e tjera. Jo, kur thua Shkodër është parasysh gjithë rrethi. Apo Dibër, gjithë, mirë, gjithë, natyrisht po. Ne kemi qenë në zonat thella të fshatrave të Shkodrës. Gratë janë shumë të aktive në krahasim me burrat, në shumë aspekte. Dhe nuk besoj se ato e kanë kufizuar ose vetë izoluar veten. Edhe murgesha, po të ishin prapë, nuk do ishin aqë. Aqë të virgjëra, si më thëmë. Ishte, ne kemi edhe 2-3 minuta kohë, ishte edhe një element tjetër, anketimi ishte shumë i gjerë, do me spektrë të madhë, ishte edhe një element tjetër lidhur me obezitetin. Edhe ty u bie i borive të alarmit lidhur me faktin që shqiptarë po bëhen obez. Muar në fakt, më rezulton që t'jenë, kjo ishte problem për perëndimin. Në fakt, për perëndimin, obeziteti është problem shëndetësor në ratë parë, po në shumë vëndë është edhe problem kulturorë. Si më thëmë, tendenca për të qënë sa me eleganca, më ashtu. Për shumë, për femrat sot në kulturën përëndimore preferohen femrat e holla, të dopta, e tjera. Kjo nuk është një problem shëndetësor. Kjo është një problem thjesht kulturor. Kuptimin e mirëfill të fjales që normaliteti i shëndetit dhe i mirëqenjes nuk është holësia. Por në rasin e obezitetit, kjo është një problem shumë shëndetësor. Edhe sepse i kufizon njerëzit që t'jenë të lirëshëm, që sjellë probleme fiziologjike e tjera me radhë. Në rastin kur nuk sjellë probleme shëndetësore dhe fiziologjike, po thjesht po të nisëshim vetëm nga pamja dhe zona pëlqente e një njeri obez, ai natyrisht që nuk është një problem i të tjerëve, po është vetëm i personit përkatës. Unë mund të kemi bërë një vëzhgim, mund të jetë absurd, edhe ti mund të marrë. Ndoshta je duke vëzhguar dhe mua në këtë rast, po nuk jam në nivelin aq. Jo, ndoshta nuk e di, këtë mund të më thuash ti. Këtë mund të më thuash ti. Kam bërë që shqiptarët kur shëndoshën, u shëndoshet kjo pjesa, u fryhet kjo pjesa e barkut të përpara. Nëse amerikanë të obez, janë obez ku do. Janë komplet, është vërtet. Nga se vje kjo? Po, kjo në fakt është, në ndodhejmë në zonën mesdhetare, pranë Ekuadorit, dhe po të vëshëre, dhe gjithë, në më thënë edhe grekët edhe spanjollët e tjera, e kanë këtë tendencë për të në zonën e mezit të barkut, për shumë gratë e zonës mesdhetare, i kanë pjesën e zonën e barkut ose të legenit me fjale, kanë shumë të gjërë se sa ato nordike, cilat janë shumë elegante. Dhe më thënë, duke qenë mafër djelit dhe nevoja për të mbrojtur atë trashëgimtarin që riprodhojnë fetusin me i fjalë, fëmijën në barkun e tyre, i bën ato
që të investojnë më shumë mas edhe kockore, edhe mas i indeshe tjera. Kjo duket që zona ku ndodhesh është një element shumë tipik. Vajza shqiptare janë të bukura? Janë, më thonë që janë shumë të bukura, dhe më thonë këto... Thonë kush? Tuajt. Që janë, veçanërisht të bukura. Ata tuajt që shëtisin, në i fjallë. Edhe ndoshta është diçka tjetra që optika duaj vesh për të marrë për bazë, sepse ne jemi këtu. Njëri u vlerëson më shumë atë që i mungon, me fjalë. Dhe është natyrshme që gratë shqiptare po të dëgjosh në për emisione thon burrat e huaj janë më të mirë se sa burrat shqiptar. Ose burrat shqiptar mund të pretendojnë po ashtu të kundër në tyre. Po kjo lidhet me faktin që tham pak më parë që ne vlerësojmë shumë atë që na mungon se sa atë që kemi. Kështu që ti do vjen ndryshim këtë lloj bukurinë. Unë do e besoja që vajzat shqiptare janë të bukura. Edhe për shumë arsye të tjera, edhe për faktin që kanë qenë për një periudhë 50-vjeçare të izoluara nga komunikimet ose nga, si më thënë, shpërbërjet nga ndërthurjet kulturore me ose në marrëdhëniet me vende të tjera të zhvilluara. Si më thënë, janë rritur brenda një pasaj edhe historikisht, neve kemi jetuar në komunitetet izoluara edhe duket që kemi rritur atë genin ton ende të plus që duke u rritur në një mjedis jo shumë të kultivuar, por të egër ose natyror, siç janë malet tona apo zonat tona që janë pjesërisht izoluara, aty natyra ruhet më shumë. Dhe sa më natyror ti jesh në procesin e rritjes, aq më interesant dhe simpatik bësh, apo? Vonë, unë kam një show në tim, që titullohet Nuk ka kurva në këtë botë. Nuk ka kurva? Kurva në këtë botë. Titulli shumë sugestiv. Edhe, në fakt, merë me magjinë e herës parë. Edhe të regoj eksperiencën time, në herën time të parë. Unë e kam bërë me herën se sa mesatarë shqiptarëve sot. Edhe ka qenë një herë e parë jo normale. Edhe flasë gjere gjatë për të gjere, edhe shonë e kam datë 30, do dhe e prapë. Interesant. Edhe do doja të vijë, sepse... Në knajqësi. Do dhe kësha për knajqësi të kësha një spektator si punat Mondragotit, një show të tjilë. Pretendoj që them se gjera jo në njërë banalit, se nuk ka, vetë banalitet nuk ka, këtë pretendime e kam. Nuk ka banalitet. Se titulli tjepi idejnë që nuk ka kurva në të botë, tjepi idejnë nuk e di, mund të asociohet me banalitetin, për nuk ka banalitet. Që i do vish? Jo, e pranoj, për edhe kap edhe të filin e nuk ka kurva në këtë botë, njërzit detyrohen të reagojnë në mënyrat ndryshme dhe të konsiderohen ose të paragjukohen si t'il, po paga shumë gjithë janë një loj, apo? Po sigurisht, kjo është një mesajët. Kjo është një mesajët, po, një mesajët e shohë. Këtë kapa, por mund t'jepja në një rekomandim dhe për herë tjetër, të bësh diska tjetër që lidhet me faktin që të gjithë janë kurva në këtë botë. Dhe kjo lidhet kërësisht me inteligencën emocionale, që është aftësia për të përshtatur me nevojat, me kërkesat, me mjedisin. Dhe kjo inteligencën emocionale është ajo aftësia për të manipuluar, për të mashtruar. Dhe pjesën e kurvës e kanë të gjithë brenda vetës, ndoshta, një mitë artme, njërë tjetër. Oke, që të do vishë e kam datën 30 më kurë, dhe të teatrë eksperimental. Ishte shumë kënesi që të pata këtu. Gjithashtu, falemderit. Mirë dhe, kjo që të biseda më gjumë pata me Edmond Dragotin, miku imi vjetër. Biseda tjetër do tjetë me një miku në tim gjithashtu. Erman Hasime, për do flasim për protest në studentëve.